Kur në ndajnë vetëm pak dit nga nisja e vitit të ri shkolor 2018-2019 në qytetin e Durrësit, ende po punohet për përfundimin e punimeve në disa nga shkollat nëndvjeçare. Kushtet që disa prej tyre ofronin për nxënësit ishin krejtësisht të papërshtatshme për zhvillimin e procesit mësimor, ndërkohë që edhe hapësirat e ngushta detyronin zhvillimin e mësimit me turne. Këto kanë qenë arsyet kryesore për të ndërhyrë qoftë në rikonstruksionin e tyre, si edhe në rindërtimin e tyre nga e para, apo edhe zgjerimin për të akomoduar numrin gjithnjë në rritje të nxënësve. Godina ekzistuese e shkollës nëndvjeçare Marie Kaçullini u shemb për t'i lënë vendin ndërtimit të shkollës së re me vlerë 860 milion lekë nga buxheti i bashkisë së Durrësit. Tashmë kjo shkollë do të ofrojë hapësira më të mëdha duke rritur mundësinë e pritjes së nxënësve në një zonë të qytetit ku vitet e fundit numri i banorëve është rritur. Vitin e kaluar shkollor nxënësit e kësaj shkolle e zhvilluan me turne pranë mjediseve të gjimnazit Leonik Tomeo dhe të shkollës sportive kombëtare Bernardina Qeraxhia. Ndërkohë edhe nxënësit e shkollës nëndvjeçare 14 nëntori do të zhvillojnë procesin e tyre mësimor në ambiente të rrësisht të rikonstruktuara dhe të zgjeruara. Megjithatë, edhe këtë vit rikonstruksioni i shkollave ekzistuese apo ndërtimi i një shkolle të re në vend të asaj ekzistuese nuk do të mund të zgjidh problemet e mëdha që kanë shumë shkolla nëndvjeçare dhe të mesme të Durrësit, ku më kryesori është mungesa e hapësirave dhe zhvillimi i mësimit deri edhe me tre turne. Por më tepër, në muajt në vijim pritet të nisin edhe punimet për gjimnazin Leonik Tomeo dhe informacionet e marra paraprakisht të tregojnë se gjimnazistët do të zhvillojnë procesin mësimor pikërisht në mjediset e shkollës nëndvjeçare Marie Kaçullini. Në këtë mënyrë, pavarësisht ndërhyrjeve, viti i ri shkollor do të filloj pa patur mundësi të zgjidh problemet e vjetra.